Në këtë moshë. Unë djalin pe çaj, po më morëm shumë më morë vet. Pastaj do të vjen morëm me fare pensioni pa lidhje. Tash nuk e di kur e çon aty kthen as ti kthen, po edhe më shkumi mor vet. Pa ka shumë gocë që nuk dalin se do të më pagu rrymën elektrike dhe disa gjona tjera për borna pak ma pak. Rrymën se paguina heq, apo se pa vijë dhe mi pa... Ja me shpa rrymën. Me qka me rëndjena, me qka. Ja me rrymën i knaron fije. Mirë. A kine pyt ma diçka, po do në dëgjua, do në shkua, do në menajta, se tis... Për duhet dhe me pyt u! A dhe me pyt, profesoresh, nuk jam, a dhe me pyt. E vjet a 7-4 së bojnë. A 7-4, se ka problem, kjo është trektar. Edhe par excellence, a? Jo, jam edhe matematicien të di, matematikën po. So, hësht kënë 3-6 tash? Dyher. Dyher? Se ki do në leve të këmë vjet një ditë zashkën, tha qështë i koranet e i naunë, ta shaj një. Qashtu i dolin edhe rezultatet. Me rade. A ta bëjnë i kësi e fore pa lidhe me molla na hema, ja bëjnë, ma të këtë po. Jenë dy molla, jenë edhe dy dorda, e jenë katë njerës që i morin që ato dy molla dhe dy dorda, edhe një banaun është në frezë, kush e ha banaunen? Kush e ha banaunen? Që misa të din, jenë hanon. Hadin? E han majmuni. E han majmuni. Nese, Allah hiri me Mahmutin që është për kaleni. Ha? Ku më guzu me thonë kese e hanishin? Ta jep nishin, ta jep nishin Mahmuti, ta shte nishin Gilindera për 2 vjetë garancijën. Nëne, veti, kur pa mungën Mahmuti në hera, për zavënëse shëreti. Keshni, keshni se s'ka kuptim, keshni se s'ka kuptim. Ramiz, sef që ty se dhe flakte lakta. A ke bo të fola Eurolindit, Bilem, se ka bashkëpunëtor? Pe di, e di, po që ta di për thëmës që marku, të fola shumë, Dautit, Eurolindit, e krejt, e për të mire ashimi, unë e veç atë më, unë e të cë, a bëden, që shështë aje për kushesha për qëllë Ramizin. A ti ku busjesha për qëllë Blerjen. Për qëllë Ramizin këtë rrash. Po, a? Po, valo. A tërë me busjeshje për shëndeto një pravë. Pasha, zotin, po. Vërtet, është quheni për njeriun që hap fronte pune, hap vene pune. A mund të kryohen vene pune vërtet në Kosovë? Se Sofia na qitin, qatë hulli. Shqo, ne kemi një gjenerat të re, që qdo dit dalin dhe jonë gacim për pun, dikun vjetë dalin rrëth 30.000 njerës që jonë të gacim për më punu. Kosovart janë shumë sukseshëm, janë gudzimshëm, ndështë ta i mungojnë momentalisht i detë dhe i mungojnë momentalisht metodat e financimit dhe mjetet për financim për arsy se janë të ri dhe shpesh shërprint duke mbës pas besim në fëmijën e vetë, jo që se dojnë fëmijën e vetë, po me ndojnë që fëmija së është pjek endë të balafaqot me ekonomin e tregut, shpesh shër nuk garantojnë për fëmijën e vetë në banka, për me ngritë kredi në mënyrë që fëmijën e vetë me qelë biznese. One iftoj të gjithë ata që kanë afinitet, letë kyqen biznes, mështë kanë frigë, se edhe unë kom qenë 21 vjeqarë, kërë jëmë botë rritarë. Nuk pa ka morë menja që do arri i këtu, por me punë, me përkushtim, me kujdes, dhe jo me kësë përdrim të mjetëve, mund të arrijet dhe të i kaluëm edhe unë. Ju njëheni si njeri teorik, jo vetëm teorik, por edhe praktik, që ofroni opcione dhe mundësi për hapjen e vendeve të punës, për prodhimtarinë Kosovë, cila do t'ishte me pak fjalë, krejt ajo rrugë që do t'duhi të ndjek qeveria, njerëzit tanë, ata që i kanë duar këtë gjëra? Shë që, zdo njeri e ka një farë afinitetit vetë. Dikush është për muzikë, dikush është për këngë, dikush është për bukuri, dikush është për disa çështje tjera. Unë e kom propozu që këta tri të Kosovës t'ju mundësohet ekskurzione profesionale në panajire të ndryshme ndërkombëtare në Evropë ose kudo, për njerëzit që kanë afinitet, për me pa me sy, se zakonisht njeri unë shumë atë për mëson me sy se sa me lexim. Dhe e shef, qka ati i shkon për shtati? A donë informatik, a donë maqineri, a donë elektronik, a donë makineri, qka do donë në mënyrë që ajtë ta begatoj mësimin e vetë në shkollën e mesme dhe në fakultet me informatat vizuele që i merë
ne panajirët ndërkombëtare. Praktikisht ishte gjërat format mundësit hullit, ku mundet pra me... se shteti ka obligim, ashtu që shka obligim të shkolloj, se normalisht ne e financojme edhe studimin e tyre, shkollimin e tyre, shteti ka obligim që të vazhdoj me motivimin e matutjeshëm, të financimin e matutjeshëm, deri sa këta nuk bohen për vend pune. Ka si që kanë afinitet të jenë biznismen, ka si që kanë afinitet të kry një pun me përkushtim. Pra, nuk mund të gjithë të bohen biznismen nëse s'ka afinitet, por ata që kanë afinitet mund të bohen dhe duhet të bohen. Edhe krejt shefas mund më bose të nejë, ta që kanë afinitet bohen shefas, sigurisht. A jemi popull punëtor se ke punë për çdo ditë me shumë? Shë që, kër i shofim në mes veti, neve na doke që si jem. Po kur dalim e shofim rrethin, na dalim që jemi shumë. Pra, krejt qytetarë tanë, që jonë në shtetet e Evropës, sidomos kosovarët, vlerësohen që janë punëtorët më të zellshëm dhe njerëzit më pak problematik në shoqëri. Dhe të gjithë ata njerëz, unë kam punuar dhe si student në Gjermani, shqiptarët punojnë me përkushtim dhe lënë përshtypje që janë punëtorë të zgjuar dhe të mëshëm dhe mund ta kryejnë çfarëdo punë. Atëherë çka duhet me i fut sistem? Po me i fut sistem, me i financu, me gjetë metodat e financimit dhe me zhvilluar atë veprimtari ekonomike këto. Pra, këtu duhet më punu e jo me dalë këtë rini ose këtë fuqi intelektuale ta qesim jashtë. Ta qesim jashtë. Nuk punohet shumë, nuk punohet toka, nuk prodhohet qumsh, nuk prodhohen mjaftushëm prodhimet bujqësore që mund të bëhen në Kosovë. Pse po ndodhë kjo? Sepse ju jeni vetë tregtarë dhe bëni shumë importe. E ju kam pa në televizionet tjera, në emisionet e tjera, që këto e keni brengë, se thoni mund të prodhohet, mund të punohet këtu dhe na do të shesim, do të plasojmë. Shë që, Kosova ka një sipërfaqe jo fort të madhe, ka 1.7 milion banorë, na nuk mund të prodhojmë çdo gjë. Sigurisht, ato që prodhohen. Edhe resurse natyrore nuk kemi aqë shumë sa të prodhojmë nga resurset tona, por resursin tokë e kemi. Na nuk është qëllimi i imi dhe i të tjerve që këta të rriti i bojnë bujqë. Por spaku të kemi një bujqësi me punë sekundare, ta ketë një punë primare në shtetë ose në punë në biznes privat, e të meret me bujqësi si punë sekundare, si tyrat jarë zakonshme për familjen, dhe a i bën atë punë me përkushtim dhe kryonë, se do mësë rendimente më të mira kure ka punë edhe sekundare. Por, do më thonë, nuk do të me pritë që ne nuk do të kemi importe, se kemi shumë herë thohet, për shumë, ne importojmë zdo. Por ne shkojmë edhe lahëmi në deti. Pra sy se s'kemi deti këtu. Importojmë pushim. Po të kishim deti, si kur Shqipëria, një pjesë e madhe tyre kishin me përdor detin vetanak. Ne nuk kemi deti edhe shkojmë në detet, edhe në Turqi, shkojmë edhe në Shqipëri. Pra, importi bëhet dhe është mirë të bëhet për përpunim, mu përpunu dhe mu eksportu. Edhe Japonia, për shkakun kër i shofim ne japonezët. Japonezët janë populli ma punëtor në botë. Ata nuk e di as kur shkojnë pushim. Do thot, nuk e besoj që ata gjatë jetës tyre shkojnë 10 herë në vjetë pushim ka një avë ditë. Se janë shumë përkushtum për zhvillimin e vendit vetë. Dhe ata janë shumë shteti vogël, krasë, kujshive që i ka në Rusin, Kinë dhe shtetet tjera, por importojnë njërë zakonit shumë, e kanë teknologjinë e përpunimit dhe eksportojnë munga nga ato shtetet që i kanë importurë për materialit. Dhe sot është fuqia e tretë, se ka qenë fuqia dytë, ka dalë pas Kinës, pra sy se Kina ka fillu, për shkak të numit madhë banorëve, delë si fuqia dytë. Prandaj, edhe ne si Kosovë, mundëm të mobilizohem, që me qëtë kapacitet që kemi, mojë të garantoj që Kosova mundët me qenë me zhvillu me shumë se të gjitha shtetet tjera të regionit. Pra sy se, unë e kom edhe në Macedoni, biznes, kom edhe në Malzi biznes. Ku jeshtë tri krejtë, dhe thonë, Kosovë, Shqipëri, Malzi, Macedoni? Po, të katër shtete kam. Por, si ku se jonë punëtorë në Kosovë, nuk jonë kërko. Vërtetë, e? Sinqeresht, për e thamë jo. Na do të më krenu, në është ta diko shtët përshkojnë fakultet, por nuk përmësojnë, përshkojnë shtu, për dalin jetë durit. Por, me një trajnim, shtes, këta jonë shumë zelshëm. Se vetë një takim pune kërë patë me do investitor tërqë, thëjshin femrat e juja njën shumë inteligente, sa ta dojshin me industrit qepjes. Tha se sparit të përdorin telefoni mobil shumë shpejt. Tha, kanë
industrin e mrena, ato amvisnin e avansume, tha, dhe din të gjitha mjetët në shtepi, tha, me përdor. Tha, këto mujnë, tha, me pak trajnim, tha, me qenë roba qepse të shkëlqyra, dhe ne kemi interes me